A monte delle mie parole non so sai Google. Sa të herë kam punë tjera, po më laj pastraj edhe unë a më shpinë e prindë mi. Herë të këqyrëm, tash përkallim të ona jeme, au, qysh, për çdo rast edhe më po me ndru banisën. Edhe këtu është Minuki jemi vogël, haj. Mo nuk besoj që sot kina mi kry kërejta. Ja, nuk kam u bazu vetëm në këdala, po në krejt alabat në shtëpe që i kam. Në në shkaj, më falj, kuku. Dhe përshëndetje njerëz, mirë se vini në kanalin tim të YouTube-it, mirë se vini edhe me një video të kone. Si që mundeni me pa në dhomë teme, në dhomë tonën, ja? Me pa këtë lugë këto, sot kina shumë punë. Ti që kini qef kësi le video, për që të arsye edhe nuk pritoj me i bo. Me thënë drejtën, pak që të lugë e kumë lënë vetë si onash, për me mujtë mandej me po video bashkë me ju, dhe me po se shka me po nuk. Tash, me thënë drejtën nuk i kam i denë se kam janë një, se dhe po menaj disa sana vende rane me ndru, po ta shuhum. Kam, a besoni ma shumë sa kam palidhin dhe lapse sa tesha, dhe për që të arsye së dina këto, për me i regullu. Gjithashtu kjo video nuk kam u bazu vetëm me këdala, po në krejt dalabat në shtëpi që i kam për momentin. Edhe krejt ku ka tesha, kam gjithë krejt me i regullu. Mundemi me pasru banesën, kushtore në fije, si gjithmonë. Sot nuk kem regullu për video normal, sepse kena me pasru, kena me fshin, kena me regullu. Edhe besoj që kjo video kam u gjiru disa dit, sepse edhe pak alga kam e flit në gjumë, edhe kam në zonë vendin. Amo na kina pun gjithë që që dhe nëjna, amo nuk besoj që sot kina mi kry kërejta. Me e thënë drejtë nuk e di se cila onë është mazi, si pas meje. Doka që që nëjna është pak mazi, mendoj. Është edhe e jemi e nëjë farë Angeli. Po, anyways, më do këtë që qaj e më është pak më mesi. Njerëve që ju kalzoj që disa sanëve që kom hikë për i dalopit, qëtu janë shampona tonë, krejta është ka i përdurë për higjina, po jo. Dhe që atu i kom shtinja dhe disa në kam i, tani mundem me shku sërish në shopping. Qëtu dje që e kom bë lukën, shpëse që e keni pa video në TikTok. Edhe këtu është Minuki jemi vogël! Haj! Haj, mami! Ju e dini që one kur t'ja nisi me pastru kam qef me regullu njëherë onën e Albanit, kështu që pja nisi me ka qajo onë. Ma shumë përmendimin tem, ma shumë janë të ma bo lukë qëto sen dhe palidhe se sa t-shirt. Okej, përmendoj, kam t-shirt, amo ma shumë përbojnë lukë. Se përshanë qëto është të janë entrepreneurit kësaj banese. Alga të dashë më full. Edhe nuk kam qef mi përdor. Edhe me ndoj që kam ishte për fundi ka uqit, sepse shumitën në sende e kom shqit, i kom hek qafë, i kom dhanë, ku i kom mujt. Edhe dyqysh, për çdo rast edhe më po me ndru banesën, nuk e kam plan. Më po me ndru banesën dyqysh i kena vetëm sende tona kryesore. Pse që, nuk e di, po kam qef me janisë në është i prejonës Albanit, me regullu rrën e fije, edhe më doko që kam e ble vjersa, halo ma shumë, sepse po kam qef pantalonat e Albanit, a më nashti jo që si për ka si bashkë për pantalona nëse gjoj, mi vjef që ashtën, kështu që nalt me lanë vetëm këto gjampirat, majicat, këmishat, shajko, jam të bo plan është edhe me andru bile onën, po nuk e di. Kështu po kam qejf vetëm me njëmi, pos e këto që kjo është shumë anë e mëllë për to. Kështu që nuk e di. Ajtë janë isim një herë ti palojmë qëtu gjampira ma i ca shako, ta një të vazhdoj ma tutje. Qëtu s'kam i prejk edhe ka ona kënina janë sa ata algës që janë palune, edhe algët të kalëzëm e dorë. Cilët janë të palune, kështu që ata nuk i prejkë normal, sepse janë dverës edhe disë të në shkaj, më falj, kuku, kuku gjemi, jemi ju, gjemi ju. O, zotë i me, ju është pjerë. Cilëve i ka ndalë moda e të jë, kështu që pianisemi, bravo, bravo cika mamit, bravo, bravo. Si që thëmë, ka ona e Albanit. Hajtë apelen tash momin, apelen qënë tash momin rahat.
Gjithashtu i kum po atë një qik në TikTok edhe më duke që u konë shqiptara, ama nuk u konë shumë e famshme. Më duke, më, shumë e famshme, kështu që i ka palu te për mirë dhe ka më mundu edhe one që është të mi palu nëse di. Ona qëto është pra fërsisht gote, qëto të akqyri disa sa është ka nuk minëzën përfundi ka uqët, besoj që ka milion qëto, për njëherë të akqyrëm. Tash përkallim të ona jeme, au, ti paloj disa të ishat sa nuk ka orë dhe Albani, sepse kur djenë Albani tani është pauzë. Ona jem duke që shto pak ma katastrofëse e Albanit, a më unë të qysh me qëllë me fata boqëta. Ti qasë që tu të isha, të akqyri se në qëfar mënyre pi paloj, se plan nuk kam kur fore. Qëtu njerë s'pi prejke, të palim njerë qëtu në. Thank you.
Prasad pëllojmë vetëm me qikaq, nisër dhe vazhdoj. Një vërdito ti për e zorsh më apit. Gës nuk po moj kur qysha dhe vë një na qunë, nuk po kam energji, dhe më thonë kena fleqë shumë, edhe bëkës këm hongër, shijemi nisër. The next day. Me një fjallë ma të butën mu shprehe në house, jëmë. Në dhe më bash house, big house. Weekend nuk kom po skua dhe weekendve ka zakonisht krejt pastrojnë. Une që atëherë kam punë tjera, po me laj pastraja dhe une a më shpinë për në dhemi. Nuk e di që ki mikrofona ka bon. Edhe që farë zonin në fund kam e dollë. Si peshe ne, herë në kalu nuk më përfundu goti kur gjonë. Qëtoj këm përfundu edhe këtu fiukat, anën e Albanit. Tash po vazhdojmë. Ta këqyrëm se shka po bojmë edhe shka po qesim për fund në kauqit. E që herë në kalun, ju këmë thonë që pantolla du me i vjerë, po ta shoha kam mjeftu shumë vjerë se sa kam pantalona. Ta këqyrëm. Gjithashtu mas i vjerë i pantalonat, unë du të mi qi qëto. E tash që ta jam të pas plan me hek, ku kam e lan në zot e din, me plan nuk kam plan. Po, në ashtë të gjom në i zon. Thank you.
Po mendoj që i kom kry, besoj, vetëm që, opa, pit momi, shtojin kam i hek edhe kam i shti besoj për fund e ka uqët këshyri, që ta i kina thot e më thonë edhe ata nalt, nuk e di se shka bëjnë, shka du të me bo, definitivisht, ta këshyrim, njerë ta një e ka uqët, ka uqen të ishti sana që të shka nuk o në vynë mohëm. The next day. Dhe unë për e lejmëruna apet, dita e tret. E ka orë në rëndë komoda e Alkes, cila ndodhët në koridor, cila njëtën ku është dhe e njëmja. A më po të aplan mi hik tishat e Alkes që janë komod, për mi balu mi hik atë edhe janë ko shumë të shëjo kalëtoj, cilët i këmë hekurosë edhe nuk i këmë shtjela në përvende, edhe gjithashtu ko tishat cilët nuk i bintamën edhe që të po të qif mi hik. Ta bëjmë bashkë. Dhe, tada, këtu janë krejt të hekurosme, edhe këtu janë joknat e lane, edhe të hekurosme vetëm që kjo kohë falo, vetëm që kam ishti në dalap në dhëmë tjetër. E mrena do këtë qështu. Gjendë jashtë me rose, kur gjo që kjo nuk shka ma pushtë, ma mjë më speciali, sepse kina një palu bashkë. Të nisim i prej të porës. Po e nisim i prej pijamave. Këto janë të shkurta, kështë që... Sa shumë janë që të ka vesh. Sot. Thank you.
Amont dedemek paranın nasıl sahip vokal. Sonra kreta çıtoy palyo vas bize algenok omla. Tara taşnia ta çes algenicum edhe rikthejna. The next day. Shpresojmë që sot ka me kon dita e fundit me këtë video dhe që kam i kry kret. Hajde. Edhe sot i na qënë 7 ora vetëm për mi kry kret që të pun. Alga është, më shkam i thonë kësojna, menagjera, asistente, diçka po. Kena në rol te dalopi i Algushit, qëto gjithashtu ka të ishat cilët i bin dhe vogla, kështu që t'i pastrojmë edhe t'i paljojmë qëto tjerat, korosna dhe disa jakne, edhe këto të ishat tje që i hekom, kena mi palju qëto. Veq e kini vejta dhe veq e unë ka udzu që këtu i moj tishat e algës cilat janë si sec, dhe më thënë që janë komplet, përderi sa komod i moj vetëm benkica, që si përmëtulla, palidhje, sa në përshpim i moj e tim. Ti hekom edhe tak që jurëm se qka përpojmë. Për kur ta pasrej këtë shpinë dhëtë me qitë të në kushinë. Këtë e më tisha që kemi shqitë. Edhe në qëtë dhe që shpe kam asafë. Mërë të isha të një qënë posë. Sotë në kam plenë dikon të lidër me qitë. Qëtë jo dhe mundë. Bani më ka kryshtë dhe i sonin që kemë ka thëjtë.
Tërë të shku të të mitë, të me marrë shenësa. Ka më me këmë shqim shpil të detajshtë. Qëto janë pësarët e albushit. Edhe përvoj plan, një shtirë qëto. Më ndohë që janë të rënit në kjovë në njëherë që kje po me që ta është këtë në regullë. Mas një jove, mo, deri kur ja kom njës, deri kur i kryta, t'ja u kalëzaj fundemisht të që shdo, këtë se pëzaj lga të na kish. Hi, hi, hi. Po, t'ja u kalëzaj në jove që shdo. Më thonë, nalë t'ja u kalëzova ato të isat cilët nuk i vishon, mos e janë të virës ose shka do. Tani këto e kinë majmunin e algushit që një është kogja i madhë edhe nuk po me mjadhon me lujtë sepse për mas u shky pak edhe po tut nga qatë pa mukin më spështen në goj. Dajsone, produktet cilët nuk janë të hopne. Disa jakne edhe qëtonë nuk pata qare, pa e shtu i se sërëzisht nuk pata mon kur farë zgjidhje tjetër. Talbanit, veq ja u pata kallëzu, mas shumë të i pikrejt dhe këm pëlqenjë talbanit. Tani që kjo në jeme kërqyrë së kam pëlqenjë. Talgës qantat. Qëto janë teshat cilët i vishë kështu zakonisht në shpeja dhe deri të fura dhe deri në market apo dishka. Edhe këto janë qështu. Këto i kom lanë vetëm teshat cilët janë kështu si komplet. Ose tre njerë ka. Kerën, definitivisht është kom vendos me qute për në temi se kjo është katastrofë, sa është i malë, s'po kam ku me shti edhe framirë ka pantalunat që të i lash. Për pak harova me u kalëzu që edhe që të komod e kom regullu, ama po është këma kur gjë në kodë, më thonë është thotë, vetëm që të duja janë të nëzone. Tani shkujmë të kjo komoda, cila ma shumë të jetë më pëlqy. Edhe po është janë gjënat e mija, Facebook, që të shka, edhe po është e jemja. Dhe këta ma në fond, që e regulova, që të i lash, sepse edhe sante kam i dhishë të pijome. Tëra... Edhe më bolë ma, për në kërja kom njësë që një avdit,
Dorsa me ju thonë që edhe që është banesa e mirë, ka mjafto shumë hapsirë për gjitha përveç kirën e alkës. E kini vrej që dalopi jemë është goti këtë shprast, sëpësa është dalopi madhë, jo si të ajveni ku jemë konë që nuk nëziki kërë gjohë. Ka që dhe më thonë, na është jemi shumë shpejt me deep cleaning my house ose my apartments, shka dopë. Kina me pasru kërë shpijan, detajisht, moj ardhërën edhe sojna. Edhe të cite, na shi jemi shumë shpejt me në video tjetër. Bye bye. Papa. Papa. Lëllje. Papa. Lëllje. Jëllje. Papa. Allo. Allo?